Kryeministri Edi Rama ka reaguar në lidhje me artikullin e medias meksikane e cila shkruan se karteli famkeq Sinaloa pastron paratë drogës në Shqipëri përmes vëllëzërve Hysa. Ndërkohë, në mediat shqiptare janë publikuar edhe foto ku personat e akuzuar si të lidhur me kartelin Sinaloa janë pritur në kryeministri dhe kanë zhvilluar takime edhe me vetë kryeministrin Edi Rama. Por kryeministri shqiptar deklaroi para gazetarëve se mediat meksikane hedhin baltë mbi njerëz të pafajshëm. Doli një artikull atje dhe mbushet gjithë rrjedhi I kanaleve të Vatanit këtu. Merret një familje tërë shqiptare dhe kryqëzohet këtu nga mëngjesi deri në darkë. Por duket se për të përgënjeshtruar faktet e dhëna nga mediat meksikane se karteli Sinaloas pastron para në Shqipëri, fal bashkëpunimit me vëllëzrit Hysa, një prej të cilëve është fotografuar teksa hynte në kryeministri. Edi Rama ka përdorur një mashtrim duke përllogaritur GDP-në e Gjermanisë me pasurinë e kartelit të drogës. Pa e pyetur fare, ore kush jeni, ore ku jeni, ore me çfarë merreni. Dhe pastaj lidhet njeriu më I kërkuar në botë. Pasuria e cilit thuhet se është më e madhe se GDP-ja e Gjermanisë me një hotel me më pak se 100 dhoma në Vlorë. Dhe një nga kartelet më të mëdha të botës I pastron ka paratë në Shqipëri. Unë nuk e di domethënë si bëhen këto. GDP-ja e Gjermanisë është një dhënë publike dhe përllogaritet 3.8 trilion dollar, ndërsa sipas Bloomberg, pasuria e kartelit El Mayos, shefi I kartelit të Sinaloas, mendohet të jetë 3 miliard dollar. Pra shumë herë më vogël nga sa përpiqet Rama të tregojë. Megjithatë, justifikimet e kryeministrit tashmë janë standarde pasi Edi Rama ka justifikuar edhe persona të tjerë të cilët sot janë të dënuar dhe vuajnë dënimet në burgje. Më fal. Jo, ky është pak kështu, është nuk ka kurajë.